Të nderuar qytetar të Gostivarit, të nderuar media, kaloi një javë që Arben Taravarit ju parashtruan 5 pyetje nga ana e BDI-s në Gostivar. E pyetën edhe për vlerën e borxhit publik që e futi komunën e Gostivarit për këto 7 vite këtë qeverisje me pushtetin lokal në Gostivar. Mirë po Arben Taravari heshti dhe nuk u përgjigj. Nuk gjeti ko të përgjigje qytetarve pasi është i zënë me punët e ti jashtë Gostivarit. Apo shifrat alarmante të borxhit i mbillën gojën dhe nuk pati guxim të del e të flet para qytetarve që i besuan dhe e votuan. Sipas dokumenteve zyrtare, përfundimisht me datën 31 dhjetor 2023, borxhi i komunës së Gostivarit llogaritet 8.342.930 euro. Po me këtë datë, borxhi i ndërmarrjes publike komunale komunalet llogaritet 3.480.215 euro. Borxhi i ndërmarrjes publike parkim dhe gjelbrim 50.000 euro deri më 31 dhjetor 2023. Këto 3 muaj sigurisht që borxhi ka vijuar të rritet. Pra borxhi i komunës dhe din nga 3 ndërmarrjet publike të krijuara nga komuna e Gostivarit me përfundimin e vitit kalendarik 2023 për llogaritet 11.873.147 euro. Si pas regjistrimit të fundit të popullsisë të vitit 2021, komuna e Gostivarit numron 59.770 banor. Për shkak të keq përdorimit të paras publike dhe keq qeverisjes, Arben Taravari krijoi borxhe publike 198 euro për kokë banorit. Për një banor të Gostivarit, sot llogaritet 200 euro borxh që Arben Taravari ka krijuar nga papërgjegjësia e tij gjatë qeverisjes me komunën e Gostivarit. Borxhet u krijuan, investime në terren nuk shohin. Parashtrohet pyetja se ku harxhuan 17 milion euro buxhet vjetor apo rreth 120 milion euro për 7 vite qeverisje të Taravarit. Kësaj vlere i shtohet edhe borxhi publik prej gati 11 milion euro. Flasim për menaxhim me mbi 132 milion euro buxhet në 2 mandate pa një vit. Ndërsa në teren nuk kemi pa asnjë investim kapital që do të kushtonte të paktën 500.000 apo 1 milion euro. Qytetarët e Gostivarit nuk do të presin që Taravari të tregohet transparent me ata. Qytetarët e Gostivarit shumë lehtë mund të vinë deri te informacionet me karakter publik dhe të binden se si ka qeverisur Arben Taravari me komunën e Gostivarit. Zgjedhjet janë mënyra më e drejtë që pushtetarët të marrin përgjigjen e merituar. Qytetarët e Gostivarit tashmë e dinë mënyrën e qeverisjes së Taravarit. Një grup njerëzish pasurohen e bëjnë milionera, e Gostivari paguan koston e kësaj situate, pa investime, pa mirëmbajtje të rrugëve, pa shërbim efikas në administratë, uzurpim dhe shitje të pronës publike, mafi urbane, pa pastërti, qen e ndacak, kazino në secilin pjesë të qytetit dhe ikje masive të rinis nga vendlidhja. Ki qenë ka modeli i qeverisjes i Arben Taravarit në nivel lokal, që tani pretendon të implementon edhe në nivel qendro. Por një gjë e til nuk të të ndodhë pasi qytetarët i dalojnë pushtetarët hileqarë. Ju falënderit.